Ashtë gjuna që të punojnë ditë gjumaje, sepse unë dalë, falë gjuman, pas të këtë e më prapë punë. Ja, së thuat asë kumë në fejnë e Zotit që është gjuna me punu për ditë gjumaje. Thuat në fejnë e Zotit që duhet më falë ditë në gjuma. Po, duhet më falë ditë në gjuma. Jenë punë, jenë shkollë, jenë ushtri, jenë polici. Duhet më falë. Dhe kjo është një problem që ne e kemi në këtë kohë, inshallah, Zotit i madhë. Mundëson që të ketë një ligjë i cili i shpëton muslimanët nga diskriminimi, pra nuk ka diskriminim më të rëndë o vlezën, se sa diskriminimi në emër të besimit dhe të fesë. Ndalimi muslimanëve nga falja namazit për ditën e xhuma, ose i studentëve, ose i atyre që janë në ushtri, në polici, apo në administratë të tjera të tjera, ndalimi i tyre nga falja e xhumas është akoma një diskriminim i ardhur nga komunizmi, vazhdo në njëta frim ateiste. Pra, nuk e përballojnë dot situatën që të ketë njerëz një orë për ditë xhumaje të shkojnë të falen e të vinë prapë në punë. Ateizmi në gjak, është komunizmi, sistemi. Pra, u bë tani sa nga 90-a deri në 2021, sa vite u bën? Sa? 31 vjet. Akoma vazhdon ky lloj diskriminimi në emër të fesë të besimit. Pavarësisht se Kushtetuta e ndalon diskriminimin e emër të fesë dhe besimit, pavarësisht se ka një komision të ngritur antidiskriminim, pra kundër çdo lloj diskriminimi, ne jemi diskriminuar në themel, ne jemi diskriminuar në gjën më të rëndësishme që ka feja jonë, që është falja e xhumas. Dhe pra si një temë që shqetëson një target grup shumë të madh në shoqërinë shqiptare, që janë muslimanë, që janë besimtarët. Kështu që kjo pyetje s'ka vend fare. Kjo pyetje s'ka vend fare, thot Zoti në Kur'an, fe idha kudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Me të mbaruar namazi, shpërndauni në tokë dhe kërkoni të mirat e Zotit. Pra e kanë Kur'an që lejohet me punu për ditë xhumaje. Kështu që mos u streso kot.